Përfshu, zhvoglu e hum fuqin e Kosovës. Ja pas këtë dozër vijen e kuqe e Kurtit, kam përshu. Nuk është vijen e kuqe, kjo është që qëni, që politikanë flasin, shpesh vijen e kuqe, vijen e bardhë, shmele shemëllin këtu në Gjermani, sa shpejt Gjermania, vendosi me shkun zxedje. Nuk e pëjtën asë mandatin e regullt. Kënë njeri në ka kriju që marrë meqë. Për shemëll, në administratën e re Amerikane, këtë i ka bo armeqë. Nuk e di kush është dikush këtë administrat që komunikon me këtë njeri. Pra, kësë dash me prita është nën shkutin, që thëmë drejten, me konë vend ti, qatë nëse ka di shka pro Kosovë, e kësha lezue, unë këmë thonë dyherë të rejeqë i përshmi bërë shërë Kosovës. Dyherë? Dyherë. Një herë e këmë thonë 2005, në koalicion me rrugove, një herë koalicion me rrugove. Në koalicion me rrugove, mu kanë anku të njështë, kanë thonë ti shkove në afru në Elvinin. Po jem shku për me jaboni njërë, po këtë dhe një temë. O shmare, kryministri, me shku mu mon pytje të një prokuror, të ikon kryministër. Nderi i kryministri. Kryministri është përfaqësues shumë i rëndësishëm i sovranitetit. Pra, prezidenti, po dhe kryministri është pjesë e sovranitetit, përfaqëson sovranin, sovranitetin, se është shefi i ministrisë mbrendshme, i mbrojtjes, i drejtësisë. Edhe nëse një kryeministër i një shteti shkon e merret pyetje nga një prokuror i huaj, sikur ishte në Kosovë, ndoshta, por nëse ti jep presedan, Anglia s'ka kushtetutë, Mbretëria e Bashkuar dhe udhëheqet nga 1200 vetëm me presedane, me shembuj. Do të ishte shembull shumë i keq si një shtet i ri në lidhje, në ardhje, sovrani, është kaq i pa respektueshëm ndaj sovranitetit vet, dhe ai shkon në përgjigje të prokurorëve të huaj. Dhe ju ka thonë prokurorëve, nuk mundi me marrë në pyetje kur kryeministrin e Kosovës. Tha si, kur s'kini me mujtë. Shiko, që është të shumë e mojë vidi dhe po, është Ramush Radinin pa, sërët dani. Po jo kryeministrin e Kosovës, ashtë unë do të vijë atje si qytetarë. Pra e këmbo për hatër të Kosovës. Dhe ka njës halosët e kësaj dite që jë nërvojsh me mu pëse e këmbo. Ama i kësha bo sërë Kosovës me dhosh shemë që tu kryeministr atje i marë në pytje. Shfa kryeministr e ti ku të merë në pytje i huj në atë njërë, e ti vjen prapë edhe thunë jëmë sovran. Jo që e sovran, se dikush po të manë në shantajën kur zimë. Kur ti shkon mirë me shku ma shpejt, mos i pëjt në në shkurtin, sa ma shpejt që i lazof fjalimin që del në pozitin i mokti veni. Shkëqyshëm, për pak qaste, publiku do t'ja hapë fjallën Haradina i në të mundi përgjigjet. Jam e Gjep Antina. Zotin Ramush Haradini, unë e këmë ditë se Albini është i Serbisë qysh në 2000.